Me anë të një ligji të ri, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike po synon të themeloj edhe një inspektorat tjetër, atë administrativ. Si pas projekt ligjit, i cili tashmë është në diskutim publik, inspektorët do të kenë të drejt të hyjnë në zyren e se cili zyrtar publik dhe të kenë qasje në pajiset e tyre, pa paralajmërim, pa leje dhe pa marë parasysh orarin e punës. Ky projekt ligj në përgjithësi ka alarmuar kryetaret e komunave, të cilët do të takohen të martën për të shprehur shqetësimet e tyre. Nëse një zyrtar publik dëshiron të ankohet, që është një anomali dhe që është një konflikt i hapur interesit, atëherë ai zyrtar publik mund të ankohet në një komision i cili themelohet nga ministri i këtij dikasteri. Do thonë ai komision mund të jetë politik. Dhe për këtë arsye neve mendojmë që ky projekt ligj, nëse miratohet si till, mund të jetë ndesh me kartën evropiane mbi veçorisë lokale. Për më tepër, sipas Ibrahimit, ky inspektorat është i pakuptimt, duke ekzistuar 6 ligje që e rregullojnë kontrollin dhe disiplinën e zyrtarëve publik. Do të thonë janë 6 ligje të tjera. Është ligji për zyrtar publik, ligji për procedurën e përgjithshme administrative, ligji për organizimin e punës në zyre, ligji për organizimin e administratës shtetërore, ligji mbi arkivat shtetërore dhe ligji për vulat në institucionet e Republikës së Kosovës. Kritika për këtë projekt ligj ka dhënë edhe Partia Socialdemokrate, sipas të cilës po tentohet të krijohet një mekanizëm për ta vënë në kontroll shtetin. Të më thonë kjo qeveri, me këtë çështje mendsi ku po vrejet që është një zell shumë më i madh, me kontrolu edhe me disiplinu qoftë administratën shtetërore, qoftë bizneset apo qytetarët, për derisa nuk e vrejmë këtë zell edhe interesim që me bo politika zhvillimore apo me synu me umar me ligje që kishme me avancu në të drejtat e njeriut. Si pas projekt ligjit, inspektorati ka kompetencë të inicioj procedurë disiplinore kundër zyrtarëve publik të shqiptoj gjobë deri në 700 euro dhe gjithashtu ta përjashtoj nga puna.